Të rinë të moshës shkollore, autoritetet komunale, përfaqësues të ndërmarrjes bifurkacioni dhe të Institutit Rajonal të Shëndetit Publik, shënuan sot simbolikisht ditën botërore të ujrave. Drejtues të këtyre institucioneve u folën të rinjeve për nevojën e kujdesit ndaj burimeve ujore, si dhe kujdes për vetë jetën tonë. Shqecimet e organizatës Komeve të Bashkuame për Ujë janë shumë të mëdha. Do thotë nëse marrim raportet e fundit edhe i lexojmë, shofim se në botë sot zhvillohet një luftë shumë e ashpër për ujë. Dhe sipas fjalëve të tyre, do thotë që i kanë publikuar nëpër revista të ndryshme, në të ardhmen parashihet që të ketë akoma më tepër kriza rreth ujit. Edhe komuna e Ferizajt ka probleme me ujin, me sigurimin e burimeve të mjaftueshme për gjeneratën që janë sot dhe për gjeneratat që do të vinë, prandaj edhe ka shtuar interesimet dhe investimet në sigurimin e sasive më të mëdha të ujit dhe në gjetjen e burimeve të reja të ujit. Me këtë rast është për të përkrahur, përshëndetur dhe për të admiruar angazhimi edhe i kompanisë bifurkacioni dhe i partnerve të tjerë në veçanti i qeverisë zvicrane, të cilët me investimet e tyre në burimet ujit dhe në rregullimin e ujësjellësit kanë pajisur në përgjithësi mbi 90% të banorëve të komunës së Ferizaj me ujë të pijes përmes sistemit të ujësjellësit. E tërë kjo, e gjithatë, nuk është mjaftueshme, prandaj edhe ne po angazhohemi dhe po bëjmë përpjekje në kultivimin e këtij partneriteti dhe në zgjerimin e kapaciteteve të kompanisë bifurkacioni për sigurimin e ujit të pijes për të gjithë banorët e komunës së Ferizajt, dhe atë jo vetëm për të pasur një arsye për të shënuar këtë ditë botërore të ujit, por për të pasur edhe arsye të numrimit të sukseseve që ndërlidhen nga shënimi i kësaj dite në shënimin tjetër që është për çdo vit. Zyrtarë të kompanisë bifurkacioni dhe të Institutit të Shëndetit Publik në Ferizaj shpjeguan se burimet aktuale ujore dhe kapacitetet përpunuese nuk i mbulojnë të gjitha nevojat e qytetarëve, por po bëhen përpjekje që gjatë viteve të ardhshme të gjenden burime të reja dhe të ndërtohen objekte përpunuese. Ata pohuan se uji i ujësjellësve është i cilësisë së mirë dhe se kontrollohet vazhdimisht. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike të Kosovës, DEGA në Ferizaj, është një pararoje sigurt e shëndetit tuaj në aspektin e kontrollit të cilësisë dhe cilësisë të ujit gjatë 24 orëve dhe gjatë 7 javëve në muaj. Të thotë, çdo ditë ne e kemi dhe në sipas plan programeve që i kemi në bashkëpunim me bifurkacion. Varësisht prej situatave të ndryshme epidemiologjike, në marrim hapa të jashtëzakonshëm dhe po atë ditë bëjmë vlerësimin e cilësisë të ujit dhe informojmë qytetarët se ka apo s'ka ndonjë problem. Nxënësit e pranishëm në këtë aktivitet u interesuan të mësojnë hollësisht për kapacitetet ujore të komunës së Ferizajt, përse ka reduktime të ujit, çfarë është cilësia e ujit që përdorim në shtëpi, sa janë humbjet e ujit, me çfarë tubacioni vjen uji në krojet e konsumatorëve, si dhe cilave masa ligjore ju nështrohen keqpërdoruesit e ujit.